vlerësuar kampionin Florian Marku. Ndërkohë tani do të kalojmë në një tjetër moment, është një lajm i fundit. Një makinë është gjetur e djegur në Dritas dhe policia dyshon se ajo lidhet me një ngjarje kriminale. Bëhet fjalë për një Range Rover e cila është deklaruar e vjedhur pa kohë më parë nga pronari i saj. Do të kem një komunikim tani me kolegen Klodiana Lala për informacionet që ajo ka siguruar. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Edvin, sikur se ju e that, policia e shtetit pak ditë më parë në një nga tunelet e lagjes Dritas, pak më ta në Rinasit, ka gjetur një automjet luksos të shkrumbuar. Konkretisht, automjeti është gjetur në datën 22 gusht, pas sinjalizimit të një banori, cili kishte parë që brënda tuneleve të fshatit Dritas dhe pikërisht në tunelin, ku në vitin 2018 u shkrumbua automjeti që u përdor në mega grabitjen brënda aeroportit të Rinasit, po digjej në flak një automjet luksos. Nga të dhënat paraprake, rezulton se ky mjet ishte vjedhur në zonën e komisariatit nr. 3 dhe konkretisht në afërsi të zonës së Treshit dhe pronari i saj e kishte denoncuar të vjedhur në janar të këtij viti. Për gjatë dy ditëve, skuadra operacionale, por edhe skuadra e vrasjeve, ka bërë një këqyrje të detajuar të zonës edhe në kuadrë të hetimeve që po kryhen për disa ngjarje kriminale që janë shënuar së fundmi. Ndonë se kjo ngjarje duhet theksuar se është mbajtur në sekret të plot dhe nuk dihet nëse brënda këti automjeti janë gjetur sende të paligjshme, armë apo gjumë të kishtërinve që mund të ndihmojnë pjestarët e grupit të hetimit për të hedhur dritë për arsyet se përse persona që udhëtonin me të kanë vendosur ta djegin brënda tunelit në lagjen Dritas. Duhet theksuar se nga këqyria e kamerave të sigurisë në zonë që është bërë një kreje shumë e mirë e zonës, rezulton se automjeti ka hyrë nga zona e Niklës në tunelet në Dritas dhe më pas, më herët është filmuar nga kamerat e sigurisë dhe pikasur në zonën e Kasharit. Mbetet për të parë se çfarë do të rezultojë nga kjo ngjarje, por hetuesit besojnë se lidhet me një nga ngjarjet e rënda kriminale të regjistruara së fundmi dhe për këtë arsye, duke qenë se ka patur një dyshim që ky automjet është përdorur nga një pjesëtar i një grupi kriminal në zonën e Niklës, kjo është edhe arsyeja që policia e shtetit e ka mbajtur në sekret të plot këtë ngjarje, ndërkohë që janë duke u parë kamerat e sigurisë edhe në disa zonat të tjera, ku mendohet se mund të ketë lëvizur ky automjet, ndërkohë që është kërkuar informacion nga policia e Durrësit dhe policia e Vlorës, nëse ky automjet luksos përpara se të shkrumbohej në një nga tunelet e Dritasit ka lëvizur atje mbase me targa të falsifikuara apo në forma të tjera. Megjithatë, duhet theksuar se skuadra e vrasjeve edhe në momente që ne flasim është duke kryer kontrole dhe sekuestrim të kamerave të sigurisë në zonën e Kasharit, në zonën e Niklës dhe pret përgjigje edhe nga dy rrethet, sikur se thash, Durrësi dhe Vlora. Por duhet kemi parasysh që Dritasi është vetëm pak kilometër nga Nikla dhe është një zonë ku në fakt shumë grupe kriminale tentojnë të fshehin gjurmët e krimit dhe shpeshherë automjete që janë përdorur në atentate mafioze apo në ngjarje të tjera kriminale si që janë grabitjet me armë apo rrëmbime, dërgohen në këto tunele dhe digjen sepse nuk pikasen nga ana e policisë dhe në momentin që banori ka pikasur këtë automjet, ai në fakt është gjendur me baktinë e tij aty dhe më pas ka informuar policinë. Klodi, faleminderit për gjithë këto detaje që përcollen në lidhje me këtë ngjarje ku po hetohet tashmë nga policia. Faleminderit juve.